Ndimojnë, është një qasje... Po nuk mjafton vetëm ortodoksia, janë pak sa fanatik qytetarët e Korçës, dhe unë përfaqësohen nga qyteti, nga po doli jashtë tunazës të shohin në... Varet dhe kandidatët që do jenë në listë. Kjo ka të bëjë. Do kalojmë edhe kandidatët. Ibsen, dua dhe komentin tënd, kë shikon si qarqe më problematike, pra nga jugu në veri, nga linja perëndim. Që, zotin Toska, unë e ngjova dhe në drejtën këto analize duan pak njohuri dhe duan pak informacion për të ndërtuar, se nuk ndërtohem kështu, hajde kap një fragment këtu, ka si puna e puzzle-it. Kur do të ndërtosh një puzzle ka edhe një figurë, një kuptim me gjithë figurat. Mund të flasësh kështu për qartas një dorë këtu, një dorë atje më tani, një problem poshtë, një problem lart, nuk përbën qarkun e firit e një shumë mirë vëlla. Po ja ta dia se do të nuk e ndërpreva fjalën. Pse e them këtë? Duhet këtë parasysh se duhet këtë, se po ja nis me konceptin bazë, konceptin nëse personi është figurë apo nuk është figurë. Ka lidhje me konsumin politik ose me diskreditimin politik. E para zoti Gazbardi është një person i diskredituar politikisht në sytë e opinionit publik. Në sytë e demokratëve, aq më tepër jashtë demokratëve. Dhe thush që zoti Bardhi po sakrifikon e tjerë me radhë, këto janë budalliqe pastaj, se zoti Bardhi është një person i cili ka përvojë dhe këto janë budalliqe e tjerë. Zoti Bardhi nuk ka staturë. Dhe Partia Demokratike nuk është e përqarë, më është e gjëbërë nga në institucionale, që të kuptoj, për shembull t'ja them më konkretisht, kryesia e Partisë Demokratike, Këshilli Kombëtar, kryesitë e degëve, nuk janë funksionale, më nuk janë organizma cilët mund bëjnë politikë qendrore dhe lokale më. Sepse kanë humbë kredibilitetin dhe raporti që krijohet mes partisë dhe opinionit, demokratëve dhe opinionit, është një raport besimi. Kur bie raporti i besimit, atëherë fushata elektorale nuk mund të ecë përpara. Dhe të thush që gjë zoti Bardhi mund të shtojë votat ose mund të organizojë në fjer, po jo zoti Bardhi, po kushdo që tjetë atje është gjë shumë e vështirë. Pra nuk është problemi vetëm të emrat, po është problemi të gjithë situata që në cilën ndodhet partia, gjendja në cilën ndodhet Partia Demokratike, ku më shumë se gjysma antarësisë janë larguar nga kjo parti. Pjesa më e madhe këto smledhin do të kryesit se kanë degradu kryesit e degve. Në pjesën më të madhe të degëve pothuajse këto shkojnë edhe mbi. Do të kesh informacion që të flasësh në këtë mënyrë, që janë shpërbërë, më thon pjesa e madhe kryesive, do kërkon dhe kjo një bazë, kupton që të paktën na japësh një argument që të bëjmë shumë. Pse ti kujton që unë s'kam informacione që të dalë vetë. Po duhet të kam më konkretisht, që thuash filan deg nuk ka kaq antar, filan deg nuk ka kaq antar, pra duhet një përcaktim më detajuar. Po pra, po këtë e kam kërkuar, unë vazhdoj ta kërkoj dhe e di që duke qenë se ato që e drejtojnë Partinë Demokratike kanë 3 vjet që nuk bëjnë listat, që është domosdoshmëri akt themelor, fakti që ata nuk i bëjnë dhe nuk i shpallin listat sa antar, ka secila deg. Po i mbajnë listat mbyllura për të bërë primare, për t'i plotësuar me formular se kush do jetë antarës, se kush jo, kjo tregon degradimin. Unë nga që unë kam një periudhë drejtuese 20 vjeçare, nuk kam një periudhë. Po t'i futëm kësa analize, unë varë mund të të regoj akoma proshkulla dhe më të mdhaja që ndodhin aty, po unë po flasë më parim për gjëra. Që që ajo Partia Demokratike në firë që thu ti është një piramid strukturale nga kryetari, kryesia, grupë seksione, dhe të antarësia. Dhe fakti që antarësia e Partisë Demokratike në firë, akoma, jo vetëm firë, po në gjithë Shqipërinë, akoma nuk konturohet të sa antarë janë real, dhe nuk ka një proces i cili tjetë këtë një proces i cili nuk kërkon më shumë se 3 muaj kohë për të saksuar në detaje, për dalë për thënë, këto janë antarët e Partisë Demokratike. Po pse do të bëjmë publike, më i pse